Dua ta filloj me këtë sepse unë brëm e informova antarin e CDU-së, raporterin e Shqipërisë, zotin Nikolas Lovel, për situatën që po ndodhë në Shqipëri. E informova sepse e mendoj që është e rëndësishme që Gjermania në këto momente mos në lënë në baltë, ndërkohë që ne, si opozitë parlamentare, që i kemi shërbyer këti vëndi, i kemi shërbyer këti vëndi për proceset integruese të Shqipërisë, në momentet më delikate të këti vëndi, ne i shërbyem duke i qëndruar në parlamentin shqiptar. Tani është momenti që të gjithë në mbështesin në këtë betejë madhe që kemi për para, hapjen e listave, e cila në fakt ju e dini fare mirë që do të thellonte demokracinë në shtetin shqiptar. E them këtë sepse kam besim të Bashkimin Evropian, kam besim të fryma perëndimore e shteteve aleate të Shqipërisë, të cilët në momentin që ne qëndruam në parlament e përshëndetëm vendimin tonë. Dhe sot ka ardhë koha që ata të dëshmojnë mbështetjen që kanë për këtë opozitë parlamentare e cila nuk ndonjë këtu në këtë kuvend pa bërë asgjë. Përkundrazi, mori një betejë përpara për ta demokratizuar këtë vend akoma më shumë. Tashmë janë përpara dy zgjedhjeve. Nëse kjo opozitë parlamentare nuk ka vend dhe rëndësi, atëherë hajde ikim të gjithë. Ikim të gjithë. Sillemi njësoj si ata që ishin atje jashtë, i marrim këto mandate dhe dalim. Dhe mos votojmë absolutisht asgjë. Por nëse këtu në këtë kuvend kërkohet vota jonë, atëherë duhet jemi të vetëdijshëm që opozita parlamentare në këtë vend ka votat e saj solemne dhe nuk ka për t'i çuar dëm në interesat e ngushta të disa personave. Sot ka ardhur koha që shqiptarët të zgjedhin midis tre kryetarëve që duan ta zaptojnë pra parlamentin me lëpirësat e tyre dhe midis atyre kandidatëve që do dalin përballë qytetarëve shqiptarë dhe do luftojmë me ide dhe argumenta se çfarë do sjelli në këtë sallë. Hapja e listave, mos harroni kur, hapja e listave nuk është çështje e disa individëve. Këto ndryshime kushtetuese nuk janë çështje që bëhen në mënyrë të një anshme, siç pretendohet. Pse? Sepse pa luftën dhe betejën e Rudina Hajdarit, e Mislimurrizit, e Ralgjonit, e Antipërmetit, edhe kryetarëve të tjerë të grupeve parlamentare, pa betejën e shumë njerëzve jashtë këtij kuvendit, të shoqërisë civile, për të ngritur zërin për një vit me radhë, për të hapur listat, unë nuk besoj se kjo betejë do shkonte deri në këtë pikë. Unë nuk kam besim të Edi Rama dhe sot, as sot unë nuk kam besim të Edi Rama që ai është gati të hap listat në mënyrë reale. Prandaj unë sot kam një thirrje për të dhe dua të vinë në kuvend dhe të flasi realisht. Nëse flasim për hapje të listave, atëherë nuk duhet i hapim këto lista në mënyrë fiktive. Duhet i hapim këto lista të plota deri në 100%, sepse ka ardhur koha që edhe gratë të konkurojnë. Të dalim përballë qytetarëve dhe të marrim votat e tyre. Të lejmë të shkuarën pas, të vijë armia në këtë kuvend. Të vinë ato njerëz që vërtet kanë vlera të vërteta. Të vinë ato njerëz që nuk kanë për të kthyer kurrizin njerëzve të thjeshtë. Të vinë ato njerëz që nuk e shesin bregtetin e Shqipërisë dhe bëhen si plaçk për çdo biznesmen që duan ta marrin dhe ta zaptojnë dhe nuk ja japin qytetarit aty në ato zona. Të vinë ato njerëz që nuk i shesin pusat e naftës për qefin e tyre. Të vinë ato njerëz që në çdo lagje që jetojnë dhe banojnë rrethojnë me njerëz të thjeshtë dhe i ndihmojnë çdo ditë. Unë atë bëj çdo ditë, sa herë që zgjohem nga gjumi dhe sa herë dal në ato rrugët e lagjes time, flas me çdo njëri në ato lagje, sepse dua të krenohem kur vi në këtë vend, që zëri i tyre do vit pikërisht në këtë vend. Dhe unë uroj dhe shpresoj që kjo të ndodh, por duhet të ndodh realisht dhe mos të ndodh në mënyrë fiktive, thjesht për të marr një copë dhe një llokum nga kjo betejë e fortë e opozitës parlamentare. Dhe o do rreshtoheni pikërisht për këtë betejë, për ta çuar këtë vend
jo vetëm drejt bashkëtyrë evropian, për të bërë një demokraci reale, funksionale, me përfaqësues të vërtet. Dhe unë besoj fort që Gjermania nuk do na lë, pra nuk do na kthej kurrizën në këtë betejë kaq të fortë.